Për të folur më tepër për këtë arritje të Skënderbeut, do të zhvillojmë intervistë me portierin e Bardhë dhe Kuqëve, Shkëlzen Ruçin. Skëlzen, përshëndetje. Përshëndetje Drilon. Urime. Faleminderit, faleminderit. Gjithashtu në një linjë me ne do të jetë edhe mesfushori i Skënderbeut, Dean Liço. Dean, përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje. Atëherë nisim nga porta me Ruçin, i cili ka pasur një performancë shkëlqyer në këtë sezon. Në ndeshjen e fundit ju nuk ishit në gjendje ndihmonit skuadrën, megjithatë e shijuat shumë këtë sukses. Sa e vështirë ishte ta ndiqje ekipin nga tribuna? Vështirë. Normalisht ishte pak e vështirë sepse ka qenë gjithë sezoni që kam bërë ka qenë shumë i mirë. Personalisht, porta ishën durët e sigurta, sepse Skënderbeu ka dy portierë, s'ka vetëm një portier, i cili është edhe Alliu, edhe i bëri, si dha, dha kontributin e vetë, edhe i kishe në rritë në fitimin e titullit, Një element i rëndësishëm pa diskutim, me gjithë skuadra ka pasur performanca mjaft mira, por edhe Dean Liço, i cili ka arritur të shënojë edhe 5 gole në këtë eksperiencë të parë me Skënderbeun kategorinë e parë. Sa kënaqësi është për ju fakti që jeni edhe korçar, ngjiteni në Super League, keni babain tuaj atje, si e përjetuat? Po të them të drejtën, që kur kam që një vogël, ëndra ime ka qenë të luaj me Skënderbeu dhe e arrita këtë gjë, jam shumë i lumtur që arritëm objektivat. Edhe jam i lumtur dhe me veten time për këtë sezon që kam bërë, po pra ka akoma për të përmirësuar. Sigurisht. E mira nuk ka fund dhe absolutisht ju jeni ende i ri. Më shumë servitje, më shumë punë për të shkuar nivele më të larta. Po të pyesim pak portierin Ruçi. Barazimi me Lushnjën ju mjaftoi, megjithatë kishit frikë se nuk do të arrinit objektivin kryesor pra që ngjiteshit si kampion? Po frika normalisht e qëndron sepse nuk di si do shkonte ndesha, do të thotë se do të fitojë Dinamo me Luzën në ata duhesh nëse të zban fitore, apo shqyr zotit kur i thon Luzi fitoi edhe ishte më lehtë për ne që të shpalleshin kampion. Që çdo fal që për edhe Luzi ka meritën e vet. Absolutisht. Po duket sikur pasi u shpallët matematikisht kampion, sikur humbët atë ritmin që kishit në fazën e dytë të kampionatit. Çfarë ndodhi apo u çlirua, le ta themi, në një farë mënyre? Po, me thënë drejtën, disi mendoj se kjo na vuri pak si gjumë, si ta them, sepse rezultatet pozitive ndonjëherë vetë besimi tepër të çon pikë situata që mund tolerosh pak pa dashje, kupton? Edhe besoj se kjo ndikoi pak në ne, po shqyrë zotit dhe shpallëm kampion, dhe kjo ka rëndësi tashme, që gjithë shka mbaroj. Okej, pytjen e kemi për portierin Ruçi. Atëherë, sa i vështirë ka qenë ky rrugtim për Skënderbeun në kategorinë e parë? Normalisht, rrugtimi ishte i vështirë, si për gjithë ekipet e tjera, sepse sidomos neve, në basë janarit, fillum të atë ringritjen tonë, e kam thënë dhe më përpara, kur fillon sezoni, nuk e njihshim mirë ligën, kategoria parë ishte, si thosh, nga e panjohur, sepse kishim vite që s'luajshim, edhe ishim pothuajse të gjithë lojtarët e Skënderbeut janë lojtarë që kanë luajtur në Super League. Edhe kishte vështirësitë veta. Kështu që mas janarit, normalisht shqyr zotit ecën gjërat shumë mirë edhe arritëm të shpallëshim kampion, ta rikthejmë Skënderbeun aty ku i takon. Të pyes pak për formën personale, se ke pasur vërtet një sezon mjaft mirë në kategorinë e parë, 25 ndeshje, 13 gola të pësuar, 13 ndeshje e ke mbajtur portën e paprekur. Cili është sekreti? 14. 14, jo 13. Po, me 14. Sekreti, si që thashtë edhe intervjisën e kaluar, sekret nuk mund të them, po ditë them që puna është ajo që nxjerrën pa të gjithë atë talentin tatë dhe është shumë rëndësishme kjo. Gjithsesi e ri përsëris gjej falenderoj Lapajin për punën e bërë për mua, edhe grupi i cili ka qenë shumë i mirë, mbrojtja është me eksperiencë dhe jo nga kanë imuar. Domethënë të gjithë repartet kanë qenë ato që e kanë bërë dhe punën time më të letë. Që është gjithë Skënderbeu që e bën këtë punë.
Shkëllëzën se ti më thesh puna e talentit, po ti talent ke pasur edhe më parë në aventurët e tua në ekipet ndryshme që ke luajtur në futbollin shqiptar. Ka diçka që bën veçantë, pjekuria, ekipi, di më shumë, ke pasur më shumë eksperiencë. Normalisht kur kalon moshë, më mendoj që eksperjenca portierit fillon mbi 7 vjeç, ajo mund të jetë pjekuria më e madhe, pastaj tani kur je duke u rritur ke më shumë eksperiencë, mos për shembull Orgesh Shej, kur vajti 30-31 vjeç, vajti të Skënderbeu, aty pati kulmin e karierës, edhe mendoj që çdo portier në moshën 30 diku e lartë aty ka eksperiencën e vet, ka pjekurinë e vet dhe mund t'japi maksimumin. Kur je i ri, domethënë do të jesh shumë më profesionist, do të stërvitesh më mirë, por ka shumë gjëra, nuk e di. Mendoj që duhet kisha bërë më mirë, thash do të kaluam, besoj se do të isha më lart, po në herë të tillë vendimet janë do të merren kohën e duhur dhe se di, po sigurisht Zotit paktën këtë vit vajte mirë dhe shpresoj të ecim më mirë. Gjatë këtij rrugëtimi sigurisht ka pasur ulje dhe ngritje edhe për ekipin tuaj, po dua të di, ka pasur ndonjë moment që e keni ndier veten ngushtë, keni thënë më duket sikur po dalim nga objektivi? Normalisht ka qenë në fazën e parë, kemi pasur shumë vështirësi sepse dy neshët e para kishim vetëm një pikë, pastaj bëmë edhe një humje në orikumin, pastaj rrugëtimi fitore, pastaj bëmë ja 2-3 fitore, pastaj patëm shumë luhatje dhe me korabin bëmi humje në Peshkopi dhe aty mendovaj që sezoni jo mund dështoj. Po shqyrë Zotit, gjërat vajtë ndryshe dhe ndodhin kohën e dur dhe morën kërët rjetë tjetër gjërë. Shkëllëzën se më duke që të të mbash të gjithë dritaren për vete, po ta pasojnë pak topin edhe tek Deani, cili luan mirë me sfush. Pa tjetër. Si do ta konsideroje këtë sezon në aspektin individual për ju, Deani? Mendoj se kemi bërë një sezon të mirë të gjithë, po dhe unë ana personali kam bërë një sezon të mirë me pak dëshirë 3 muaj të parë, po që e mora vetën shumë mirë dhe nga gjendja fizike dhe mora eksperiencën e duhur për kampionat të këtë kategori dhe mendoj që bashkë maksimum. Ka pasur fest në Korçë, sigurisht edhe pasi ju e siguruat matematikisht ngjitjen në Super League, po çfarë ndodhi pasi u shpall zyrtarisht kampion? Na zbuloni diçka nga festa dhe ndonjë premium nga presidenti tak, ai fillimisht me Deanin? Ka pasur një fest të vogël, më duket se ishte e vogël, si duket jeni mësuar me këto festat e mëdha dhe ju rri ngushtë. Po dhe ajo ishte dhe ajo si gjë e parë, po dhe e dyta ishte shumë çuna që duhet të ikni nga shteti dhe të shkresh në familjet e tyre. Dhe s'kemi pas shumë kohë për të festuar. Po prap, ne kemi qenë një grup shumë i mirë dhe kemi qenë për erë së bashku me çunat, kemi dalë, kemi një grëndrega, kemi festuar, kemi qenë një grup shumë i mirë. Kush është aty tek ekipi i cili bën më shumë harmoni, është ai që edhe në situata të vështira ju karikon më tepër, bën edhe ndonjë batutë më tepër? Filloj me ju Dean, më pas me portierin Shkëllëzën. Po ka shumë çuna, po një Ruçi është një nga ata. Po me qënë se, pra na ju kemi zgjedhur, jo më kotë, tani mund t'i bësh në i batu të Ruçi, ta nga të smoj vlajnë. Për mua Ruçi është një nga qunat që më banë atmosferë në ekipit. Ruçi, tani, kene i batu të për Deani se mjë që portën e më banë paprekur, po edhe e më banë ekipin në formë të karikuar. Deani. Ruçi është i pari për batu të. Nuk mund të e më batu të, po për më mendimin tim, duke kaloj qike Deani është lojtar me potencial shumë madh, që mendoj se do arrij nivellet të larta të futbollit shqiptar, edhe cilit uroj shumë suksese. Edhe i them Deanit, punoj sa më shumë, t'uli kokën, edhe mos luaj shumë Call of Duty. Fillove ti bësh komplimentet, po jepi edhe një kritik tani, përveç mos luaj shumë. Ja dhash pra, po se... Se është fundi kampionatit, është momenti që edhe disa gjëra që nuk janë thënë gjatë sezonit, mund të thuajmë pikërisht tani. Jo, Deani është pak fan si videogameve dhe për ne këtej thash, mos thuaj shumë videogame, por përqendrohu më shumë te shërbimet, sepse me potencialin e vet mund të shkoj shumë lart.
Edhe për më tepër nuk lum ka as Pro Evolution, ai futboll, ai FIFA, po që nga në lojra komplet të tjera. Po ditën e sotme po ta shikosh. Apo të ndihmojnë edhe... Dean që të kesh më shumë fantazi në fush, na ilumino pak lidhur me këtë. Si duke Dani sot që ka shumë i turë kështu. Po pra, dash ka me nejt kështu sot, që e të si. Mirë, Shkelzen, keni eksperiencë të madhe, sigurisht e keni ndihmuar shumë ekipin e Skënderbeut, i cili kthehet në Super League, por sigurisht dihet që ambicjet, objektivi është që të shkojnë lart. Çfarë thuhet? Nuk e di, na zbulosh diçka, nëse ju keni pasur një komunikim me presidentin Takaj, por ju ka thënë diçka lidhur me dënimin, se si do të jetë ekipi sezonit të ri? Po, më thanë drejtën kam i folur pak, jo shumë. Di që më ka thënë që shumë shpejt pret palët dhe objektivi i tij domethënë është këtë vit që të bëjë një ekip sa më konkurrues. Jo, dini që Skënderbeu është një ekip i madh. Por tash shikojmë, unë e kam personalisht e kam vendosur për të folur me presidentin dhe besoj se do shikojmë çfarë do bëjmë. Edhe për vendosur edhe për të ardhmen time nuk e di, po mas presidentit do të shikojmë çfarë do bëjmë. Po për ju personalisht, cila është dëshira, pra çfarë dëshironi, që ndrosh te Skënderbeu apo të shikosh një ekip tjetër? Po normalisht kur ke objektivat e larta, është mirë që të rish aty. Unë besoj si çfarë më parë Skënderbeu është ekip i madh dhe besoj të jetë shumë lart. Po dëshira ime është të jem edhe unë pjesë e Skënderbeut, po pastaj do shikojmë. Si thash, nuk varet vetëm nga unë, varet nga presidenti, varet nga drejtuesit e tjerë, po unë di të them që kam dhënë maksimumin, kam bërë çdo gjë për grupin, edhe së di tani, shikojmë. Por edhe maksimumin këtë statistikat që flasin në favorin tuaj për këtë sukses me Skënderbeun, po ndalim edhe pak tek marrëdhënia me futbollistët e huaj, sepse tek Skënderbeu le të themi ka një koloni me futbollistë afrikan, por gjithashtu dhe një trajner i cili e njeh shumë mirë si Ivan, i cili dikur ka qenë pjesë e ekipit si futbollist. Çfarë ka bërë ai skuadrës? Jo, në thash edhe kam thënë më parë, normalisht ardhja e Ivanit ka bërë shumë mirë Skënderbeut, sepse ai është një lojtar me emër, i cili ka dhënë për futbollin për çar. Eksperjenca e tij na ndihmoi shumë. Ai ka eksperiencë edhe vetë si futbollist, e di se si funksionojnë dhomat e shveshjes, e di se si funksionojnë lojtarët, edhe ka qenë, domethënë, si ta them, kthesa, pikthesa që ne jemi këtu ku jemi sot, edhe uroj që shkoj sa më lart dhe karrierën e vet personale. Shkëlqen Ruxhi, ishte kënaqësi të të kemi në Sport Magazin. Të uroj suksese në vazhdim në aventurën tuaj. Faleminderit, ishte kënaqësia ime. Mirupafshim. Gjithashtu me ne në studio ishte dhe mesfushori Skënderbeu Dean Liço, cilit i urojmë suksese në vazhdim.